Unë përballë meje me dy gabime, me dy zarfa të zi. Ti përballë meje je në pozicionin me dy zarfa të zi pikërisht. E ore, çfarë pozicioni terrorist? Çfarë pozicioni? Dhe i treti që vin bën tani. Nuk je burrë. Treti që vin bën tani. Por me ty, me ty Një burrë njihet nga qëndrimi që mban. Njihet nga qëndrimi që mban. Ti nuk ke qëndrim. Ti nuk je burrë. Se ti nuk e qëndron fjalën. Nuk je burrë. Gjithmonë, ta kam thënë. Ti do fitosh gjithmonë përballë meje. Jo një herë, po dy herë. Dy herë do fitosh përballë meje. Ta kam thënë. Por ti je në pozicionin kundrejt meje. E tregove qëndrimin tënd, e tregove qëndrimin tënd, e tregove. Dhe të lutem, kartën e burrërisë mos e përdor më. Mos e përdor më kartën e burrërisë dhe të seksualitetit në këtë shtëpi. Mos e përdor më. Kur ti nuk mbajte qëndrim, nuk mbajte qëndrim kur në prime, u harrove që ai burri të kishte prekur një në familje, dy në seksualitet dhe tre në burrëri. Dhe ça më bën ti? Çfarë më bën ti? Po shkon dhe po takon atë burrë atje brenda. Çfarë? Çfarë? Çfarë të përmend?